Fredi Beleri duhet të kishte shtëruar të gjitha mjetet juridike për asit të drejtoj gjukatës kushtetuese. Ky ka qenë arsyetimi i kushtetueses pasi rrëzoi Belerit, i cili është në burg për blerje votash prej 12 maj 2023, kërkesën për të marrë leje të posaçme nga burgu me qëllim betimin si kryebashkiak i Himarës. Kushtetuesja refuzoi më 3 prill ta kalonte në seancë plenare çështjen e tij pa e marrë në shqyrtim gjyqësor. Sipas vendimit të kushtetueses, ankimimi individual në këtë gjykatë është bërë nga përfaqësuesi ligjor i Belerit më 3 janar 2024 në një kohë që diskutimi për lejen për të betuar nuk ishte shqyrtuar ende në gjykatën e posaçme. Për këtë fakt, kushtetuesi arsyeton se pretendimi i Belerit se e drejta e tij për të zgjedhur mund të vijë në vend vetëm përmes ankimimit individual kushtetues nuk qëndronte. Sipas gjykatës kushtetuese, për sa kohë Beleri kishte nisur një proces gjyqësor pranë gjykatave të juridiksionit të zakonshëm me të njëjtin objekt, pra kundërshtimin e vendimit të drejtorisë së burgjeve. Pretendimet e tij mund të nënshtroheshin kontrollit kushtetues veç pas përfundimit të procesit të nisur në këtë gjykatë. Duke e konsideruar se Beleri nuk i ka shtëruar të gjitha mjetet juridike para se të drejtojë kushtetueses, kjo gjykatë ka vlerësuar se ankimimi i tij nuk mund të kalonte në seancë plenare. Aktualisht Beleri po vuan një dënim me 2 vite burg, dhënë nga shkalla e parë për akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Ky vendim është ankimuar nga Beleri në gjykatën e posaçme të apelit, e cila pritet ta marrë në shqyrtim. Deri tani dosja nuk është hedhur ende në short, ndërsa avokatat e kryetarit të zgjedhur të Bashkisë së Himarës kërkojnë pafajësi.